Unë me mamanë tënde jam i lidhur, tha. I gjeta bisedat në telefon me një tjetër tani. Prapë më mohonte. I pa videon babait tim. E ka faj vetëm tezet e mia. Mua vjen turp që më ta them troç. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video, keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-ve të mia, mund të abonoheni duke klikuar poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme me live-in tim, ne do shkojmë në Greqi, do të jemi në Janinë, do të hap dritaren për një djalë të ri, një 25 vjeçar nga Saranda dhe quhet Klevio. Ditën e sotme, ky 25 vjeçar do denoncojë nënën e tij, zonjën Aurela Gjini, ku fatkeqësisht ajo ka ikur dhe e ka braktisur. Por çfarë ka ndodhur në familjen e tyre, do të jetë vetë Klevio, i cili do na i rrëfejë këtë histori. Klevio, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje edhe nga mua këtej nga Greqia. Lexova mesazhin që më kishe dërguar në Facebook dhe kërkoje që të të flisje me mua, të ishe sot këtu. Po, desha, se pashë emisionin tuaj dhe ke ndihmuar shumë njerëz dhe besoj se do më ndihmoni se s'bën, jo, besoj se do më ndihmoni. Ju keni një problem. Po. Ça ka ndodhur me ty? Ta filloj historinë që nga fillimi deri te fundi. Para se të martohesh me babain tim mamaja, ku ka qenë e vogël, shumë e re, 20 vjeçe nuk mban mend shumë mirë. Është martuar me një nga Saranda, nga një fshat Sarandë nga Kalasa, emrin ta lëmë anonim. Po. Se ata janë të martuar tani dhe nuk kanë faj tani t'i prishim punë atyre, të shkuara të harruara. Edhe mori ai, ai ishte me dokumenta me tëra, mori këtë nga Greqia. Për çfarë viti bëhet fjalë që nëna u martua atëherë me këtë person nga Saranda? Shumë, shumë vjet, nuk ma mban mend të them të vërtetën, ka shumë vjete, pasi martoi me babain tim, domethënë para vitit 2000, 2001, njëshi, para vitit 2000, shumë kohë më para. Qartë. Por ndalemi, nëna juaj u martua fillimisht me një person nga Saranda dhe erdhi në Greqi. Po. Erdhi në Greqi edhe kjo tani ziheshte me kunatat shumë. Jo më lënë mua të gatuaj, jo andej po këteja, histori grash, histori gatimi më the tash. Edhe ziheshte shumë, i shande, i bënde, fshëllonde, atë ai nuk dinte gjë, motrat e atyre nuk i thoshin gjë, hajde mos e, është e vogël, është e re. Edhe pastaj mbeti një moment që ke pasur atë kupën, mbushë kupa edhe ndroi dot më dhe i tha vëllait të vet atyre, kshu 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 kjo gruaja jote, nusja e shtëpisë, na bën këtë. Ai e pa dhe vet, nuk ishte halli, se mua histori ma ka treguar babai vet. Edhe gjyshi im të tërë të tërë, din historinë të tërë. Edhe kjo mama ime ka një zë shumë të lartë, si në shtëpi vetëm, si në rrugë e ka pak zërin shumë të lartë, e ke parasysh. Këtu dal edhe portiste bënde edhe i tha e ndajti, e ndajti. Edhe shkoi te babai i saj me gjithë valixhe i tha nuk kam nuse për shtëpi unë i tha dhe nuk ke vajzë ti për mua i tha. Më vonë pastaj uh, u martua me babain tim. Po. Po babai tim më bëri mua, jam sot 25 vjeç. Edhe 100. Po, shumë faleminderit. Edhe ishte mirë, bëri mua, ishte mirë. Edhe në momenti 2013-a, 2000, jo, më fal, 2015-a, kjo të kërkonte punë. Ju keni jetuar në Greqi? Jo, unë erdha vonë në Greqi, 2021 që kam ardhur në Greqi unë. A, ku keni jetuar në Shqipëri, në çfarë vendi? Në në Sarandë, Sarandë, Sarandë. A, keni jetuar në Sarandë. Edhe para para se vinte 2015, domethënë në vitin 2012-ën, ta filloj pak më para, 2012-ën, mamaja kërkonte punë. Kërkonte punë, edhe çoi babai im në Himarë. Himarë quhet vendi, Sarandës Himarë. Kishte një një hotel. E njoh mirë, e njoh mirë atë vend se bëjmë pushime, e di Himarë. Bravo. Bravo, atje vija bëja unë notin detin e këto pushimet e mia për shembull se më në Shqipëri. Edhe donte punë, e çoi babai në një hotel aty në Himarë. Emrin atij personi nuk dua t'ia përmend, nuk dua t'ia përmend emrin atij personit, se tash pak më parë, se këta tipat janë kanë familje sot, kanë djalin ose vajzën sa mua ose më të mëdhenj se mua sot. E qartë, është e drejta juaj. Po, nëna filloi punë në Sarandë në një hotel. Çfarë ndodhi? Edhe merrte 500.000 lekë aty në muaj, 500 euro a mijë, nuk e di, sa i ai. Edhe ky tani e pëlqeu në punë, e pëlqejti, e pëlqejti. Edhe i tha babai tim, punon, i tha, më duhet një punëtore tjetër, i tha. Më vonë, pasi një muaj, dy muaj më vonë, puri edhe të motrën e vet mama ime, në Gjirokastër, që në Gjirokastër, në shtëpi, lagja Gërhot. Edhe para se të vinte të motrën, kjo tani kishte lidhje me këtë person, që është një bëni, dini, intime, më the tash, unë dua t'ja jap, e dini, kuptoni vetë në temë, temi Pra, vetë zgjuar, s'ka nëna nevojë. juaj, kur filloi punë i marr, le të themi e tradhtoi babain tuaj, u dashurua me personin që kishte hotelin. Bravo. Po, po una isha i vogël shumë, baba im pra nuk e dinte. Më vonë, më vonë, ajo kishte domethënë shtunë e diel ishte pushim, vinte nga neve te neve, kupton? Te neve, një ditë, dy ditë e ikte prapë. Po, dielën ishte patjetër do të ishte ndarë atje te puna. Erdhi momenti që e takoi një tip babai tim i tha, unë ta them emrin i tha, ta lë anonim, po nuk dua të nxjerrë gjë nga mua. E vërtet nuk e di emrin atij personit, edhe do të dërgoj një video i tha, po mos ma bër, mos ma merr për keq i tha, Po, por për mirën tënde. kush ishte ky person që takoi babain tënd? Nuk e njohim, do me thënë atje nga Himara, do me thënë një punëtor, nuk e dim, themi të vërtetën, nuk dua të gënjej, dua të them ashtu si është realiteti, se unë jam njeri real, real shit, gjithmonë real kam qenë. Edhe i tha që do dërgoj një video i tha, po unë ky jam, tha, do dërgoj këtë video, të lutem tha. Okej, pa videon babai tim, e kupton vetë më tutje, s'ka rëndësi. Në atë video ishte nëna juaj. E putrem, duke putur, duke qeshur, duke kështu ashtu, dhe po këte, ja fali babai tim, të kaloi ditën në tem pastaj më vonë, ja fali. Në vitin 2015, mama ime donte të gjejë një punë, se kush i tha për punë në në Greqi, ande nga Greqia, po në Greqi ku jam unë sot për sot, janë nga këto nga këto gazeta paro, panorama si themi neve, si kemi në Shqipëri që gjejnë punë më të të thash. Po. Baba im ka jetuar më para në Greqi, 30 vite, pas më dhe mua, edhe di greqisht e nuj, e di greqisht tërë, edhe i thot babai tim, do një punë greqisht duhet. Babai im gjeti një nga miku i familjes së vet ka këtu në Greqi të vëllezër, gjeti një gazetë, edhe kur të vi unë i tha në Shqipëri të dërgoj një gazetë, i thash aty ke listën e punave, çfarë punë do. Okej, okej, në rregull. Edhe punë me plaka, marr plaka, ke parasysh. Po, e qartë. Vet. Edhe unë nis pastaj kjo, për nga mali e përcolli për, me babain tim, përcolli. Edhe Kur themi nga mali, ajo iku në mënyrë ilegale në Greqi. Bra. Por babai juaj, Klevio, ti ke qenë shumë i vogël, do më lejosh edhe të të pyes? Po pse jo? Ti ke qenë shumë i vogël dhe sigurisht këto gjëra ti ka treguar babai më vonë historinë e nënës tënde që e ka tradhtuar, ai e fali në E 2002. di dhe vet, di dhe vet shumë mirë se unë ne tani ti themi neve kur ritesh ka nga ca tipa i maj mend të vegjërisë, edhe ti do me thënë, I sa ke i do e vogël fiksuar. kur e kupton vet. I maj jam një tip që unë jam kam memorien në vend, e kupton. I, i mban mend këto detaje që të kanë lënduar, sigurisht, të besoj. Klevio, babai juaj në vitin 2012, kur e pa atë video, e fali nënën tuaj dhe vazhdoi vazhdoi jetesën, martesën dhe në jetë të kishin sjell ty, motrë dhe, dhe vlla, ke tjetër? Nuk kam, unë vetëm unë jam, A, je sepse vetëm po ti. problemi se mama ime ka qenë e mushkërit shumë Problem. e sëmurë dhe mua jam vetëm. Vetëm ty të ka sjellë në jetë. Ajo kërkoi në 2015 të ikte në Greqi nga Mali. Si e lejoi babai juaj të largohej? Nuk vajti për punën fillimisht, vajti thjesht po ta shikuar një punë edhe ajo edhe më vonë bëri një pasaportë edhe në radhën e dytë vajti me pasaportë një herë e mirë. Ajo iku me shpresën që më pas do vije edhe ti me babai në Greqi? Apo do punonte Jo. ajo dhe do kthehesh prapë? Ajo vajti për punë atje. Jo për ndonjë gjë tjetër, për punë. E qartë. Dhe Thjesht, u, po një punë. u vendos në çfarë vendi të Greqisë? Ë, në Janin, gjithmonë Janin. Ah, në Janin, këtu afër me Gjithmonë. me me ne, në Po. kufi. Po, Po. Edhe pa punën i pëlqejti edhe i pam nga mali i tha babai tim që do mi pasaportë, i tha ka vendosur të punoj atje, i tha. Edhe mirë, okej, okej, në rregull. Më vonë puri edhe të motrën e vet me pasaportë, në rregull, tezën tënde. tezën time. Okej, në rregull, në rregull. Kaluan vite, kaluan vitet. Vinte një herë në kaq mamaja ime një herë në kaq vite ose një herë në kaq muaj ose një kaq javë. Vizitonin mua babain tim. Por për ty kujdesesh babai. Themi të vërtetën po, babai, po edhe vetë punoja në Shqipëri punoja edhe vetë edhe mua isha që i vogël jam një tip që nuk më ka rritur më shumë babai as mamaja, më ka rritur vetja ime se unë kam punuar që moshën 12 vjeç. Edhe unë kam patur turp do mbante familja. Jo po turp, tani 12 vjeç nuk është, domethënë 12 vjeç nuk është, nuk je i detyruar të punosh, je i vogël po. Unë nuk kisha nga t'ja mbaja, unë tam frikë, se unë kur kam qenë, ju kam qenë shumë i vogël edhe e të vija nga aty, nuk kisha ku të rrija, kupton, edhe pa me Ishte pak ajo domethënë, a e ke parasysh ne ne shqiptarët e kemi pak atë racizmin e keq, atë negativitetin e ça të thonë ai, ça thonë ky, e ke parasysh. Gjithsesi, më vjen keq për ty, ke patur një fëmijëri që me prindër gjallë po je rritur vetëm. Jam rritur vetëm me të them të vërtetën, vetëm e takoja babain, flisja me babain, nuk themi se s'e takohesha, e takoj se babai e kam. Si kam maman, kam dhe babain. Babai më ka lindur bashkë me maman, se s'më ka lindur kafsha, e kupton? Por çfarë ndodhi? Nëna vinte një herë në kaq kohë nga Janina të vizitonte, takonte ty dhe u zhvendos le të themi në Greqi, në Janinë, aty aty jetonte dhe punonte. Po, jetonte, hante, pinte, xhaba, domethënë vetëm merrte rrogën e, e saktë, dhe punonte një plak, mbante plak, plesh, domethënë. Po. Edhe një momenti pastaj, unë nuk dija gjë themi të vërtetën, edhe babai tim. Po babai tim e mori vesh, por nuk e besoja. Nuk e besoja. Kisha një parandjenjë. Pak më vonë merr mamaja në telefon. Më thotë mua që Do të vish këtej thotë mua. Po du i thash. Mirë më thotë mua, kam gjetë një punë këtu, më tha mua, kam gjetë këtë, këtë, edhe të punosh këtej. Okej, okej, në rregull. Punova unë, unë nuk e dija gjë, unë kisha një burrë, një një burrë, ikte bënte me këto, po unë s'dija gjë. Unë e pra, kuptova pas 2-3 ditëve. Ti shkon në Janinë, nëna të merr dhe ti udhëton dhe vete në Janinë bashkohesh me nënën. Po. Edhe unë mora shpinë time me qira, kisha punën time, paguava vetë shpenzimet e tëra edhe kurrë asnjë lek s'i kam kërkuar mamasë. Edhe kjo vinte një burrë, ikte me këtë vinte në spital, vinte për në punë, andej këtej ashtu gjë problem vinte me këtë burrë, nuk s'dija gjë. Unë më vonë e mora që më tha të vërtetën, nuk më, më pse të ma thotë domethënë ky tipi i huaj për mua, që është i huaj. Në mos ma thotë mamaja ime. Pse Thotë mua e unë unë me mamanë tënde jam i lidhur, tha. E ka thënë mamaja. Ishte personi që ta tregoi të vërtetën që kishte një marrëdhënie me nënën dhe nuk ta tregoi nëna jote. Po. Okej, okej, thashë unë po tani edhe unë të jemi martohemi se pasi në po unë ndava se ka jetën e tij. Ti martohesh, unë martohem, hajde ja, kjo është jeta, tani çfarë të bëjmë, u divorcuam, sot jemi bashkë ne s'jemi, kjo është jeta, nuk jemi vetëm Janë shumë popull, jemi ka shumë njerëz që ndahen, divorcohen, martohen. Nëna juaj nuk ishte ndarë akoma me babain tuaj? Akoma nuk ishte ndarë me babain tim. Dhe pasi ky person të tregoi që kishte një lidhje, një marrëdhënie me nënën tuaj, ti u përballe me. U çudita pak, u çudita, më vrau pak, po e mbajta veten se jam shumë i fortë. Të të njohësh në fëmijërinë time si jam, si jam rritur unë, domethënë më shumë mirë. Domethënë vetja ime ka mësuar shumë gjëra në jetë. Domethënë ja kanë dalë jetës që i vogël ka parë një Kam parë budallain, kam parë të mençurin, kam parë, domethënë, idiotin, jetën, e kam mësuar jetën që i vogël. Të. Por kur u përballe me nënën tënde, ajo çfarë të tha? Prapë më mohonte. Ta mohoi. Ma mohonte. Ajo kishte frikë tani, ai thoshte tregoji djalit, ajo nuk e tregonte. Kaluan vite, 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 më kaloi më tha të vërtetën. Po ja, kisha frikë çfarë do më thoshe ti. Po më mirë shpejt se sa vonë. Mua unë jam djali jot. Ti të kam mama, atë që ndave ti që akoma s'e ke ndarë dhe kishe tjetër atë kam baba. Më vonë tani para një viti më para vajti në Sarandë bashkë me me këtë tipi. Por, sa kohë qëndrove ti në Janinë me nënën tënde? Po të them të vërtetën, të them historinë nga fillimi fare, kam ardhur në Athinë, kam jetuar një vit në Athinë, edhe 4 vite në Janinë. Por nëna juaj u divorcua me babain tuaj kur le të themi ta pranoi dhe ty si djalë që kishte lidhje me këtë person, ky ishte shtetas grek? Nuk ishte ndarë akoma, s'ishte ndarë akoma. Nuk Edhe ai personi kishte nuk ishte ndarë akoma, ai personi i tha, unë nuk të marr, i thoshte, ajo i mori me të zor, i qante mbi këtë, i thoshte duhet të martohem me ty, do martohem me ty, jo andej po këteja, jo andej po këteja. Edhe i thoshte ndau nga burri, po do nga burri s'marr dot unë. Po ky është shtetas grek? Shtetas grek, shtan me shtetas grek, me shtetas grek ka pashaportë. Por, Ati total. pse nëna juaj nuk e ka divorcuar babain tuaj kur ajo do një tjetër tani dhe le të themi ka vite që jeton në Greqi dhe është ndarë me babain tuaj fizikisht? Po, është ndarë tani, vjet para një viti bëhet divorci, edhe pa babai tim te gjykata e Sarandës bashkë me këtë, edhe kjo sa ishte me këtë burrin, sa pa babai tim u fsheh pas këtij, i thotë ky tipi pse u fsheh ti? Po ja kam frikë se mos të qëlloj ty ba babai atij djali tim mos të qëlloj ty. Një ditë tjetër vajti prapë në Sarandë të nesërmen, prapë, po ca gjëra të vogla për ndarjen e këto. Po. E pa rastësisht, rastësisht takohet njeriu me njeriun, edhe Asmi takohet me Asmin, ose i miri me të keqen, ose i miri me të mirin, prapë dali. I doli prapë babai tim. Babai im e pa, kjo u fsheh. Nuk kishte pse të fsheheshte Odeta. S'ishte pse. Ajo u da tani me babain tim, ok, në rregull. Nuk kishte pse. Klevjo, çfarë të ka thënë babai? Kur ti, le të themi, e more vesh që nëna kishte një lidhje, ti ke folur me babain tënd? Ja ke treguar që Po, po, ja kam treguar tëra dhe unë e di babai më di më mirë se mua vetë. Se babai tim di informacione më mirë se mua. Babai juaj e pranoi ndarjen? E pranoi. Unë marr grua me së zori, tha. Nuk kam ç'të marr me së zori, unë e dua jetën, thotë. Unë e dua jetën ta jetoj, thotë. Sot babai juaj jeton i vetëm? Vetëm, edhe duhet ta marr këtë ja, po më kanë ndodhur ca probleme të tjera, se po po të marrësh vetë me kalimin e muhabetit, në muhabet do ta marrësh vetë, vetë vesh. Ë, Le ta vazhdojmë bisedën. Me, një më fal, me u njoh me këtë tipin, nuk u njohti vetë mama ime këtë tipin, njohti motra, bëri motra. Tezja. E Gjirokastrës, që ndihmoi baba im të dy i dërgoi në Greqi. Edhe i tha, kam një shoqen time i tha, te telefon, edhe ky është numri, njëf të njëfeni bëni, e merr ky tipi. Ky e ka emrin Jorgo Papa. Po. Jorgos Papa përmetar, nga Përmeti. A, është nga Përmeti, jo se është shtetas grek, ka marrë pasaportë greke. Ka marrë pasaportë greke. Do shtetas grek domethënë është si si i bie, është. Mirë, mirë, ka marrë nënshtetësi, por është shqiptar. Kombësia është shqiptare, po. Bravo. Okej, në rregull. Edhe i thotë, okej, marr telefon ky, i thotë, okej, në rregull, takohemi, takohemi. Direkt që hipu në makinë, pa vajt në shtëpi duan marrëdhënie intime. Por këtë kush ta ka treguar ty për nënën? Vetë personi në fjalë. Partneri i nënës? Po. Dali. Tani, erdhi momenti që ky më tha mua, unë do të respektoj, tha, do të ndihmoj, tha, për dokumenta, për letra, për çdo gjë, më tha mua, falë nënës tënde, tha, do të ndihmoj. Unë i di ligjet këtu më shumë mirë, tha, si bëjnë dokumenta, tëra, do të ndihmoj, për dokumenta me tëra, me tëra. Erdhi momenti që tezet e mia morën shumë inat. Pse? Sepse unë që të bëj dokumenta, dhe dokumentat bëj me lekët e mia. Ky vërtet do më ndihmonte, mund t'i jepja lekun. Jo mos i bë dokumenta djalit. I thoshte mamasë sime. Jo mos të vetë ajo aty. Do të punoj si djali im pa dokumenta. Jo andej po këtej. Erdhi momenti që vetë e njohti me këtë personin, vetë e ndau edhe nga ky personi që martua, ndajtën motrat e tij me saja. Edhe i thanë, lere djalin në mes të rrugës, lere këtë që ke marrë në mes të rrugës, iku, nuk di asgjë informacion, ça të bëni kërkoni dy tre ditë, jo andej po këtej s'na hapi telefoni, as baxhanoku ish baxhanoku i babait tim, as tezja ime, as mamaja ime, Asnjeri, vjen më thotë ky mua ku është mamaja është në punë i them unë, vemi te puna bashkë me këtë të zotin, Jorgos Papa, e kërkojmë nuk është këtu. Ça bëni vajti mendja te tezja ime e vogël që është jeton në Kallamata, Megalopoli. Nëna humbi. Po. Dhe kur ka ndodhur kjo ngjarje? Humbi para një muaj më para. Humbi, po kjo e mora në telefon nuk më hapi telefonin, e kërkoja, më tha mua para se të ikte, më tha mua bje mua lekët e tua, më tha mua dokumentat i marr unë se humbi. Unë jam 25 vjeç, këtë humbu. Unë nuk i hap i thashë unë, nuk t'i hap. Okej, në rregull. Pak minuta më vonë. Nuk t'i hap i tha, pak minuta më vonë në banjë unë. Ktheva nga banja. Kjo mori valixhe me rroba, tha kam gjetë një punë tjetër, i tha jam në punë, jam këtu, jam dhe. Shikoj nuk ja lekët, nuk ishin lekët atje, më kishin marrë 3000 euro kishte ikur. Mamaja. Ku je, ku je, mamaja, ku je, ku je, nuk e marr dot. Ja, ja, mite fryma, ja, ja, mos bëj zhurmë, ja, ja, se vajta, tha mua, pastaj thoshte nuk jam te vendi, pa thotë jam te vendi, ja, dhe kjo ishte pati kallamat. Unë të nesërmen më vajti mendja, i them këtij tipit, pa më një tezen time, i them, unë si tjetër. Po, më thotë mua, është këtu te mua. Tha. Por pse e kishte Okej. bërë nëna jote këtë veprim, që të kishte marrë lekët ty, kishte kishte braktisur dhe partnerin e saj Jorgon dhe kishte vajtur tek e motra në Kallamat? Po. E kishte braktisur sepse motrat ja bën këtë. Motrat e ndanë nga babai im, biologjik, Po. që kam unë, që më ka bërë mua. Motrat e lidhën me këtë tipin, edhe motrat zgjidhin nga këtë tipi. Motrat i lanë me djalin në mes të rrugës. Unë këtu si të iki tani o Deda, që këtu duhet të kesh dokumentat që të bësh punë të ecësh përpara, duhet të kesh dokumentat të jetosh jetë vet, vetëm, duhet të kesh dokumentat të jetosh rrugën tënde, duhet të kesh çdo gjë. Një me punë sot punoj, një nesër punë nuk punoj, një sot punoj, një sot punoj. E jo tani, unë nuk e dua maman time për për interes e kam mama, unë e dua thjesht ta kem afër. Siç kam punuar 12 vite që kam qenë në Shqipëri edhe këtu që punoj akoma, vetëm rëndësi ka ta kem afër. Kaq dua. Asnjë gjë më shumë. Por nëna përgjatë këtij një muaji që ka ikur jeton në Kallamat? Kallamat. Po dale tani. Më vonë, më vonë, para se të ikte, para se të ikte, radhën e dytë prapë, se iku prapë radhën e dytë tani, ai muaj parë, radhën e dytë iku prapë, para se të ikte. I gjeta bisedat në telefon me një tjetër tani. Është lidhur me një person tjetër. Po, i them unë tani kush është në mes të ti? Kush është ky? Në mes të këtij tani që la, këtij Jorgos Papa. Edhe qeshte, ah, nuk e kam gjë më, jo që... Po ja, jo, jo, dhe pa të. Okej, në rregull. Ikën këta dy, unë isha në shtëpi, ikën tani se ky tipi, Jorgo Papa merr me fruta perime, te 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 mama time me vete, fruta perime shiste në Shqipëri, Greqi, kudo, në këto fshatra. Klevio, sa vjeç është nëna juaj? Sonte sonte është 49 vjeç. 49 vjeç. Tani të lutem, dua të të pyes që të më tregosh këtë pjesë. Në momentin që ai iku në Kallamat, le të themi, të braktisi ty dhe Jorgon, si u kthye ajo prapë në Janinë? Sepse kjo tani u kthye se mamaja ime ishte pak mashtrime, pak gënjeshtare, sepse kjo donte celebrim nga Jorgo Papa. Mes të zorit. Edhe ki thoshte do t'i maj una, edhe djalin t'i bën dokumenta, të vazhdoj jetën e tij, e ti ta di përpara mos ta mbash afër peng djalin tim, se mua deri tani më ka marrë mama ime peng. Do me thënë, mos të çaj përpara tani që kam unë këto kohë në Greqi. I thoshte dua celebrimin Leria mos ja bë dokumenta djalit, se s'dua unë. Dua vetëm celebrime së zorit. Nuk mos ja bë dokumenta djalit. Edhe ki mua më thoshte ti më dokumenta, ki s'mi bënte dokumenta nga që kishte lidhje me maman time, i thoshte mos i bë dokumenta dhe nga kjo s'mi bënte deri tani. Por ti me nënën tënde kishe folur që se çdo nënë kërkon që i biri i saj të jetë i pajisur me dokumenta të rregullta, të Po, jetojë. po nuk donte se dëgjonte motrat. Por pse tezet ishin kundër teje, Klevio? Sepse tezet e mia nuk donin të ikja përpara sepse kishin shumë inat. Tezet e mia kanë shumë llaf, shumë inat. Nuk doni të bëja unë dokumenta të lëre përpara, të doja përpara, të vija në Greqi, të shkoja jetën për jetë më të mirë. Kemi ardhur në Greqi për jetë më të mirë. Nuk kemi ardhur në Greqi për se na mori mavi për ne jena shqiptar, prapë sa do dojmë në Greqi, do kemi letra, po s'kemi prapë ne qojmë veten shqiptar. E qartë, e qartë, e kuptoj. Por ndalemi këtu, ishte Jorgo që i tha nënës tënde ktheu nga Kallamata në Janinë? Po, edhe ajo u kthye, pastaj ja do vi nesër tha. Pritim të nesërmen, gëzuam ne bë, ke parasysh, po ikën diçka ke një mllef, brenda vjen prapë me hashëm atë mllefin atë. Nuk erdhi të nesërmen, do vi pas nesërme tha. Erdhi të pas nesërme, okej, në rregull, shu shu erdhi mirë. Okej, në rregull. Mua më thoshte do t'i moj kiti, më erdhi këtu, në rregull, në rregull. Ti jetoje, Kaluam ditën. Klevio, më fal që ndërpres, ti jetoje me nënën dhe Jorgon. Në Janinë. Jo, jo, Jorgo kishte shtëpinë e tij, unë kisha shtëpinë time më njanë, mamaja ime ishte në punë, punonte. Edhe ndonjëherë ku për shembull i digjte plaka e punës, çdo aty një punë tjetër, një plak tjetër, rinte te shtëpia ime. Mbaja unë. E qartë. Nëna Mbaja ishte unë. edhe te shtëpia e Jorgos dhe te shtëpia jote, e kuptoj. Po. Dhe çfarë ndodhi? Ajo erdhi, u lumturua të dy që nëna u kthye, edhe atij t'ju kthye partnerja. Po, po. Edhe erdhi, thoshte mua, i thotë ky tipi tani, Jorgo Papa, personi në fjalë i thotë, do vemi përpara të vemi në në Shqipëri, të nxjerrim vizën, të japi kaq lek pa të tëra këto të konsullatës të Tiranës tha edhe lekët i ka gati djali tha dhe do vemi. Ajo e mori vesh, do bëj dokumentat. Ok në rregull më thoshte mua në rregull. Mua më thoshte do të ndihmoj ki, u ishte vetëm me Jorgon edhe mu nuk isha, i thoshte mos ja bë dokumenta djalit, se nuk dua. Se më ikën djali mua, më lë vetëm do më braktis. E kupton? Ai kishte merakun se nëse ti do pajiseshe me letra, mund të zhvendoseshe në Athinë, të vije në një qytet tjetër dhe Po braktisje puna ime, do martohesha nesër pasnesër, do krijojmë një jetë më të mirë, dokumentat tani të hapin syrin këtu në Greqi, si çdo shqiptar, kudo në çdo vend të botës, të hapin, domethënë të hapet jeta, shi të hapet sytë, si themi neve. E qartë, e qartë, kur je i pajisur me dokumenta je i lirshëm për të lëvizur, për të punuar, gjithçka. Të sigurohesh, ka plot benefite, Bravo. patjetër. Edhe erdhi momenti që më merr telefon ky tipi mua, pse s'ta mamaja jote telefonin, më thotë mos po nuk e di them. Kjo më gënjen mama ime. Jo andej po këteja. Tham kështu, jo gjithsa me motrën, jo andej po këteja. Po si I them ça bën në banjë, i them ça bën në banjë, mbyll derën, e mbyll derën, ikën në banjë, mbyll derën. Binte shi vurt litar, dimër i ftohtë plefitoseve, ajo dilte përjashta, fliste në telefon. Unë unë vi nga puna, bëja një punë me tre oturne. Vija në shtëpi darkë. Edhe më e kam pak gjumin e, e keq tani, pak halleve që kemi, problemeve dhe mezi më zë gjumi natën. Edhe nuk vinte, më në dukën bakamine, ulet e zëri pa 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 me bitonë, butonave telefonit, ulet e zërin edhe fliste në vetëm me batanije, ditë e jashtë, bëjnë atë, pse më gënjente mua. Tjetër më thoshte mua, tjetër i thoshte Jorgos, tjetër i thotë gënjeshtra, tjetër Jorgo. Pas erdhi momenti që i thoshte ndiq djalin në Shqipëri. Për mua, ti ke unë në Shqipëri. Por si e zbulove ti që nëna po e tradhtonte dhe Jorgon? E zbulova nga telefoni, një, nga mesazhet e saja, nga telefoni Facebooku vjetër që kishte. Një, edhe nga nga kontaktet që fliste telefon, na gënjente. Por si reagoi Jorgo kur ti i the nënës që çfarë janë këto mesazhe, po tradhton dhe Jorgon? Si reagoi Jorgo, se nëna më the e mohoi? Edhe Jorgo e kuptonte, e di, e dinte, si puna ime. Që ajo e tradhtonte. Bravo. Dhe çfarë ndodhi më pas? Ajo vendosi të ikte prapë në Kallamat? Iku prapë, iku prapë, iku, edhe një javë, dy javë më vonë, nuk më hapte telefonin, e mbyllte telefonin, i puno vetë, dili zot vetes, jo andej, po këto kam 12 vjet që jetoj vetëm, ja kam dalë zot vetes, tani do të dal vetes unë. Puno vetëm, ha vetëm, ik andej, prit andej, nuk më duhen gjë ti mua, ik se do shokët e tu, nuk kam më takat, jo andej, po këndej, ja unë ika shko jetën time tani, jo andej, po këteja, nuk ta thon gjë ku është, ça bën, nuk po merr në kamerë, nuk po merr me me zërin e saja, nuk po dëgjon, dhe i them, don gjë, ama ma lutem tani, si djalë nënë që jena, i lutem, prap nuk do t'ja di fare, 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 fare. Motra e përcolli këtu në Greqi, edhe motra e priti andej nga, nga Greqia, andej te ana tjetër. Kjo e përcolli këtu, ajo e priti andeja, e lidhë me një tjetër tani. Dy ditë më vonë i pash mesazhet të ngonte zemra atij tjetrit, jo andej, ai ishte grek puro. I the ai që jemi Taçis. I harrova mbiemrin, zakonisht tani që e kam mbiemrin, se është greqisht. Nuk më të zemra në gjëra vërtet të thash. E moment i thash unë ja ku e ke Jorgos Papa, i thash unë ja ku e ke. U çudit ti, u çudita dhe unë. Si t'ja bëjmë, si t'ja bëjmë. Aha, atje mora, e morëm vesh që kjo terma thash me vete, terma do me thënë stop, thash me vete, mbaroi, kaq ishte. Po mirë Odeta, e mori atë tjetrin. Po nuk menduan këta motrat, po sikur t'i thoshte mamaja ime motrës të saja, ndaje ti burrin, ndaje ti djalin, do ta ndanin motrat të saja fëmijët familjen e tyre? Jo, ndërsa kjo dëgjon motrat, bën si thonë motrat. Edhe unë kam lezik, kam lezik që unë kam një faj, ta nuk kam një një faj ka këtu në këtë mes. O ka frikë mamaja ime se kërcënoi motrat, ka frikë, ose ose i ka mbushur ose do me thënë është e çmendur, do me thënë kaq ishte, do me thënë është e çmendur, do me thënë vajti momenti që kaq ishte. Klevion. Më tani, njerëzit e mamas time i thonë. Ish burri tani ish burri si ta themi ne tani Jorgos Papas i thonë që jo është e plaka punon mua më thonë është në Shqipëri tjetri i thonë nuk ka burrë nuk do burrë tjetri thotë është në Manastir andeja është e sëmuri prit të më thonë tani gënjejnë mashtrojnë Tani, unë po kërkoj mamanë time, kush janë tezet e mia të prishin mua familjen time, më ndan nga babai, ma ndau nga babai tezet e mia, ma ndan nga burri i dytë, ma ndan nga burri i tretë, se çdo gjë që këto gjithë këto burrat, e ka faj vetëm tezet e mia. Unë tezet e mia nuk e kam bërë asnjë gjë Odeta. Asnjë gjë. As nuk i kam marrë lek, as nuk më ka ngrënë bukën, as nuk e ka pirë ujin, as nuk i ka hëngër mutin. Si ta them, më fal për fjalën banale, asnjë gjë s'i kam bërë, kam bërë nga xhepi tim më ka mbajtur. Jeta ime. Tani kush janë ato tani prishin mua tani nuk më tregojnë kush mama të tërë tezet e mia të tërë e dinë edhe mua s'më tregojnë. Ti sa kohë ke vetë Klevio që nuk ke kontakte me nënën, që nuk e fol? Maksimumi një muaj. Një muaj që nuk flet. Sot, një muaj. I bie tele... Kam kontakte, po vetëm me mesazhe, vetëm me mesazhe, vetëm me mesazhe, më shkruan me mesazhe. Nuk po merr kamer, nuk po merr me zë. Edhe më bën e bllok pas ndonjëherë. Më është blloku ma bë prap, më është blloku ma bë prap. Më bën më pastaj më më provokonte mua, po provokoj djali më det ato si është më mirë, me mami po pa mami. Si është më mirë, mami po pa mami. Djalit të tyre, tezja ime, Gjirokastër që puri babain bashkë me mamën time këtu në Greqi, e ka djalin 30 vjeç, jam e mban në shtëpi, 32 vjeç, i ja, i doli fati gjeti një shok, një shok shqiptar, një punë, e mosha andej nga ishulli i, i Greqisë Athinës andej lart. Edhe e flet të bëfsha syrin, të pufsha babi, të do babi shumë, i flet telefon, ndërsa mua më largojnë. Unë që kam punuar që i vogël në Shqipëri, ndërsa te tezja ime djalin e mbante me lekë akoma, 30 vjeç e mbante në shtëpi. E qartë, e kuptoj, por thjesht fakti që ti ke një muaj që nuk i dëgjon zërin nënës, po flet vetëm nëpërmjet mesazheve, ti dyshon që ajo nuk mund të jetë nëna jote, i dërgon dikush tjetër mesazhet. Po, bravo, bravo, se unë them këtë, a bravo, këtu dua t'ia unë tani. Më shtove në shteg. Unë them se në WhatsApp-in e mamasë time ka dhe tezja ime e vogël që e ka e ka strehuar aty bashkë me burrin e saja. Se ajo ajo ndonjë mamaja ime unë e njoh vetë unë e njoh mamanë time sa e njoh unë s'e njohin të tjerët se unë e kam më më ajo ngatërrohet kur kur shkruan në vend të thotë Odeta thotë Ometa më fal ë. E qartë. Ngatërrohet. Ndërsa këto ditët e fundit flet sikur s'pa gabime të pastra fjalë palaço që kurrë nuk më ka thënë mama ime mua palaço e ik pirdhu nuk të dua më si djalë më ke urryer jetën kurrë nuk ma ka thënë mama ime këtë. Pse edhe këto mesazhe të kanë ardhur në telefon? Po. Po, i kam telefon me kontakte me mesazhe me tëra me me screen record me tëra. Po ja mua më vjen shumë turp që unë dëgjoj nga mama ime këto gjëra. I dashur Klevio, por me tezet e tua nuk ke mundur dot të flasësh me atë që është në Janinë. Tezet e mia, tezet e mia nuk duan motrat e tyre, do më duan mu. Dhe motrat tezet e mia ma ma prishën mua mamanë time, se mama ime nuk ishte kështu para një viti të kaluari. Mamanë time ma prishën motrat. Ajo dëgjon çfarë thonë bën motrat. Tani, është një motër e kësaj e vogël që ka mbajtur në një vend që quhet Megalopoli, quhet vendi ku jeton teza ime e vogël, quhet Megalopoli. Po. Ndërsa në një është vend tjetër quhet Kalamata. Kalamata, Kalamata, nga Megalopoli është domethënë çerek ore, si ta them 25 minuta. Po. Nga makinë. Tani, kjo vajti, aty ok, në rregull vajti aty, edhe i pash mesazhet una në telefon. Jo zemra i dërgonte këtij tipi këtij grekut, jo shpirti, jo andej po këteja. Tani e marr unë telefon, më thoshte mua, unë ore bie maman i them unë, a do mora vesh unë aty, jo nuk ta jap maman ti, maman ti as ore unë unë jam domethënë motra e saja. Por unë jam djali, ç'je ti para mua, unë jam djali, kush je ti të bësh mua unë kam motër, do kush e do më shumë? Unë tani që kam e kam mama apo ti që ke motër? Jo, nuk qe do ti atë unë të këndon. Jo se ti e qëllon maman. Kishte këputur sikur e qëllon. E vlet e bën. Kishin këput gënjeshtra. I kishte marrë dhe Jorgon telefon time bashkë me djalin e saj ja e qëllonin. Kur e qëlluam ne atë? Çe e kem bërë, çe nuk e qëlluam fare ore. Pra, ju ka akuzuar tezja se ju, Klevio, e keni dhunuar nënën së bashku me Jorgon, partnerin e saj të dytë, atë nga Përmeti. Po jo, more, jo. Jo, po them Fare. tezja të ka akuzuar për këtë gjë. Po, kaq. Jo sepse e kemi e kemi bërë ndonjë as ku asnjë gjë. Ajo iku thjesht e mori inat se unë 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 i pashë që tradhtoi. E qartë. Tradhtoi. Tani i thon i thon i thon do të them edhe këtë, do të them një gjë të fundit ta kuptosh. Tani, unë të thua të dua të tregoj më real, i vërtet. Me juve. Tani, iku atje, ok. E merr Jorgo Papa në telefon, i thot, bjere këtu i thot, do ta ndihmoj unë atë i thot, siç kam betuar, do ta ndihmoj unë me lek, me të tëra, me me varitet, se po të mirrte edhe Jorgon, do mirrte për dy me varitetin, do ta ndihmonte se mama ime është sëmur, me dokumenta, me celebrimin, me Me ato të spitalit të shëndetësisë do t'i mirrte domethënë mirrte dhe lekët do mirrte me pash me pasaportë greke domethënë e kupton. Po. Edhe do kishte do ishte s'kishte asnjë gjë do t'i mungonte. Do ta kishte afër, te doktorat me këtëra do do kishte domethënë çdo gjë nën kontroll do ishte. I thot tani tezja, i thot kaq e kishte me ty i thot, i plasi bytha, nuk të donte më i thoshte, i plasi bytha, po ky ka lënë djali mirë mua hajde i thot. Nuk ka burrë. Po djali, më fal ë, duhet ta them, në zëmës të vete. Një lë të ikë te babai. Klevjo, por mamaja jote, çfarë përgjigje i ka dhënë Jorgos kur iku? Nuk të dua më? Asnjë gjë nuk të thonë, kë mamaja ime ka bërë tani, si ka bërë babai tim që baba iku nga babai ime nga mua tani, iku në në Greqi, edhe nuk e dinim gjë fare ne si pa divorcuar akoma pa nda nga babai im, ashtu e bëri tani këtij Jorgos Papa. Fshehurazi. Po si iku babai im fshehurazi, edhe nga ky tipi fshehurazi iki, iku. E nuk dim ku është, ça bën, nuk na tregojnë të vërtetën. Dhe ajo që ti dyshon është se ajo ka filluar jetën me shtetasin grek, ka filluar një jetë të re? Bravo! Po, jam i sigurt, jo 100%, po 1000, 1001%. E kam dhe një video në telefon, do ta dërgoj. Çfarë? Çka kishte hedhur te WhatsAppi, te story WhatsAppin. Ma jep pak telefonin. Po mundet. Video në Një thuaj, Një video në story në WhatsApp. që e ka hedhur nëna juaj, Klevjo. Po, e kishte hedhur, do me thënë te story WhatsAppit, po tani shuaj të po momenti, po unë e kam, e kam për screen e kort të tëra, E ke ruajtur. edhe kam, pro. Dhe çfarë thu, ça ka në atë video? Po ato video as vetë se kuptoj, jo nuk është këtu, e jo aty, po aty nuk e kuptoj as vetë se kuptova mirë. Ka një, është me një grek aty, se ça bën aty në ajo kroniza, nuk e di çfarë është ajo, edhe kaq, asnjë gjë më shumë, asnjë gjë. I dashur Se kuptoj Klevjo, nëse nëna juaj do të dëgjonte, çfarë do i thuash sot nënës? Unë them të kthehet, mos dëgjoj më motrat, të dëgjoj vetën e saja, të dëgjoj zemrën e saja, se ça bën me babain tim, u okay, u nda, u bë, të ndahen. Lej pra ti lej prapa çdo gjë. Që filloj jetën nga zerua prap, ti harroj të çdo gjë. Mos dëgjoj dhe motrat, të them edhe një prap, ta përsërit që dëgjoj mirë mama ime, se dëgjon shumë motrat. Të kthehet këtu, t'i japin të paktën, po nuk kthehet e ka vendosur, nuk kthehet, të marr burrin e huaj në telefon, që ka lënë pezull lidhjen, ka vajtur i ka bërë për për bashkëjetesë, po çdo ra ka lënë një letër hapur me këtë Jorgos Papa në pozicion për për letrat që të martohen, i ka lënë të hapura çështjet edhe ka ikur ka bërë, t'i jap një përgjigje këtij, do japë një përgjigje mua ta dim. Mua më ka lënë në mes të rrugës kjo mama ime. Pa letra jam, një me punë, një pa punë. Këtu po s'pate letra, këtu nuk ka, nuk do të pi, nuk ka asnjë gjë s'bën dot Odeta. Por tezeve të tua, çfarë do i thoshe? Tezet e mia vetëm e kaq. Të heq dorë nga mamaja ime, të heqin dorë nga mamaja ime, të heqin dorë, mos të merren me maman time, të shkojnë djemtë e tyre, vajzat e tyre, familjen e tyre, mos me maman time edhe me mua, se çfarë do bëj unë jetën time, për maman time. Edhe ta bie maman këtu, e ato e din se ku është, e ta bien këtu te mua ku është. Nëse ajo e ka vendosur që nuk kthehet më, po mua më ka dhe, do me thënë, më ka dhe djalë. Jam djali i saj, unë ja vlej ta kur kërkoj, kam djalë. E kupton? Po ajo nëse ka vendosur, arrëm, mua vjen turp që më ta them trosh, që me këto që mirë hajde 1, 2, 3 burra, po ka ndruar shumë burra, sa ta thash pak më parë. Është i nëntëdhjeti burrë, njëmbëdhjeti burrë. Po mua vjen shumë turp që më thonë, unë nuk e bëj veten të dal këtu në televizione, sepse nuk jam nga ata fëmijët, po mua më detyroi halli problemi. Po këtë hall që kam unë, besoj se do ta kenë shumë njerëz të tjerë, po besoj mos ta kenë asnjë këtë hall që kam unë. Ky live do ndiqet nga nëna juaj, nga tezet e tua, në momentin që ato ato do më kontaktojnë. Më fal pak, më fal pak ndërpreva muhabetin, po këtë faj më të madh e mbështes burri i motrës të mamasë time që është e vogla që është tani po momentin në Kallamata në Megalopol, edhe ai kishte thënë Jorgos Papa, Nuk të donte më kaq e kishte, kaq mase kaq e donte ty, tha ta flas hapur pak në anë, kaq donte, u tall me ty, ja nuk të donte më edhe të tha hajde lamtumirë, po tha ja nuk tha as lamtumirë, të paktën thoshte as po, as jo, po thotë asnjë gjë. E qartë, e kuptoj, ajo mund. Edhe e tha pastaj le të mase do ikin të ik mase do ikin iku në semafor tha. Mase do ikin të punojë në semafor. Ajo la dhe plaçkat e saja këtu, e la të tëra çdo gjë. Unë edhe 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 plus plaçkën e saj e ka. E kupton? Uh, mund t'i thoj Jorgos lamtumirë, po ndaj teje të ka djalë. Dhe është e po. pakuptueshme që një nënë po. të largohet. Pse po dëgjon motrat? Mirë, Klevjo, ne do mbetemi bashkë në kontakt, uroj dhe shpresoj që nëna të të hapi telefonin dhe të flasësh me të. Nuk më hap mua telefonin asnjëri, besoj ishalla të ta hap telefonin. Uroj të më telefonojë mua. Mirë, të përshëndes nga Tirana. Edhe unë. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund të kësaj video. Nëse edhe ju keni një histori për të denoncuar dhe kërkoni që të jeni pjesë këtu në live me Odetën, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube ku çdo paradite jam live me këto histori njerëzore. Faleminderit që më ndiqni dhe ritakohemi nesër.